Përplasja mes ministrit të komanduar të jashtëm Gent Cakaj me homologun e tij serb Ivica Dačić është konsideruar e stisur prej kryetarit të vetëvendosjes Albin Kurti. Në vizitën e zhvilluar në Tiranë, ai nuk ka nguruar që të sulmojë edhe gazetarin Baton Haxhiu, duke e akuzuar edhe për lidhje me Beogradin. Baton Haxhiu është një ndër njerëzit më të rryrë në Kosovë për shkak të lidhjeve të tij me shefin e shërbimit sekret shtetëror serb. Gent Cakaj shpërtheu si rena, edhe në Republikën e Kosovës, edhe në Shqipëri, ka panumër njerëz më cilësor. I pyetur mbi takimin në banesën e Thaçit, ku në tryezë ishin edhe kryeministrat Edi Rama dhe Ramush Haradinaj, ai thekson se ndaj Serbisë nuk duhet bërë asnjë tolerim. Serbia na ka shumë borxh neve. Na ka borxh edhe Kosovën lindore, për shefin Medveçin e Bujanovcin, por na ka edhe shumë borxh për shkak se para 20 vjetëve i vrau 10.000 shqiptar civil të pambrojtur të parmatosur, i dhunoi 20.000 gra e vajza shqiptare, i deportoi jashtë Kosovës 860.000 shqiptar. Taksat 100% ndaj mallrave të Serbisë nuk ka qenë menduar mirë. Nuk ka qenë fare e planifikuar. Mirë po tash nuk bën të hiqë. Në takimin e zhvilluar me studentët në Tiranë, Kurti shprehet se është koha që edhe në Kosovë të ketë një pranverë shqiptare.